Rudi Vata, ish kapiteni kombëtare, si ftuar në report televizion, foli për situatën aktuale që po kalon skuadra kuqezi. Ish futbollisti ndryshe nga trajneri i reja që cilsoi sfidën me Islandën si decisive për kualifikimin, mendon se kuqezit nuk kanë asnjë shpresë për të shkuar në Europian. Un po ta shikoj në aspektin profesional dhe po ti bësh llogarit siç duhen bë në futboll, nuk mendoj që ne kena shpresë për Europianin, sepse kemi humur tre ndeshje me tre kundërshtar direkt, siç janë Franca, Turqia edhe Islanda. Vata pas ndeshjes me Francën nuk i ka kursyer kritikat për Mërgim Mavrën, me këtë të fundit që ka reaguar duke thënë se nuk e njeh ish kapitenin e kombëtares. Lidhur me këtë deklarata, Vata është shprehur: Mavrej duhet dhe çdo lojtar tjetër i ekipit kombëtar mendoj që duhet pranojnë kritikat. Mavrej nuk shërben më atë ardhmës ekipit kombëtar, sepse ne me këtë kombëtare nuk do të kemi shpresa për me marrë ato rezultate siç ne kena andru, ose siç vazhdojnë ndoshta disa njerëz me andru me mrit në Evropian. Për ngatërimin e himnit në Stade de France, Rudi Vata deklaroi: Unë univa i diskriminum në atë moment. Edhe një shenjë mos respektit ka shi kombit tonë. Më duken francez në asjeli aty në më duken shumë propotent dhe shumë të pa sinqert. Në fund ish kapiteni i kombëtares tregoja dhe atë se çfarë nuk shkoi me ish trajnerin Cristian Panucci. Panucci na ka, duke qenë se është ka fitu qampion, sa ka arrit gjana të mëlaja në futbolin e lujtur, neve na ka konsiderohet si njerëz me lesh.